Presidenti Rus Vladimir Putin ka alarmuar perëndimin me vendimin e tij të fundit për fillimin e stërvitjeve bërthamore. Kjo është stërvitja e dytë që organizon Moska në dy javë në momentin më kritik të luftës në Ukrainë. Rusia i ka bërë të ditur prej javësh perëndimit se Moska do të përgjigjet nëse Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e saj ndihmojnë Ukrainën që të lëshojë raketa me rreze të gjatë veprimi thellë në Rusi. Ne po krojmë një tjetër stërvitje të forcave të parandalimit strategjik. Do të propunojmë veprimet e zyrtarëve në kontrollin e përdorimit të armëve bërthamore, me lëshime praktike të raketave balistike dhe të lundrimit. Dëshiroj të theksojmë njëherë se Rusia konfirmon qëndrimin e saj parimor se përdorimi i armëve bërthamore është zgjidhja e fundit për të garantuar sigurinë e shtetit. Ne nuk do të përfshihemi në një garë të riarmatimesh, por do të mbajmë forcat bërthamore në nivelin e mjaftueshmërisë së nevojshme, duke marrë parasysh tensionin gjeopolitik në rritje, shfaqjen e kërcënimeve dhe rreziqeve të reja të jashtme. Është rëndësishme të kemi forca strategjike moderne dhe vazhdimisht të gatshme për përdorim. Në videon e publikuar nga Kremlini, Putin tha se përdorimi i armëve bërthamore do të ishte një mas jashtëzakonisht e jashtëzakonshme, por ato duhet të mbahen gati për përdorim. Putin, vendimarrësi përfundimtar i Rusisë, miratoi muajin e kaluar ndryshimet në doktrinën zyrtare bërthamore, e cila përcakton kushtet në të cilat Rusia mund të konsiderojë përdorimin e armëve të tilla. Sipas ndryshimeve, Rusia do të konsideronte çdo sulm ndaj saj të mbështetur nga një fuqi bërthamore si një sulm të përbashkët. Një paralajmërim i qartë ky për Shtetet e Bashkuara që të mos ta ndihmojnë Ukrainën të godasë thellë Rusin me armë konvencionale. Rusia është fuqia më e madhe bërthamore në botë. Së bashku, Rusia dhe SBA kontrollojnë 88% të kokave bërthamore në botë. Zyrtarët amerikanë thonë se nuk kanë parë asnjë ndryshim në qëndrimin bërthamor të Rusisë gjatë luftës. Por Shtetet e Bashkuara në vitin 2022 ishin aq të shqetësuara për përdorimin e mundshëm të armëve bërthamore taktike nga Rusia, saqë paralajmëruan Putinin për pasojat e përdorimit të armëve të tilla, sipas drejtorit të Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Bill Burns.